Banorët e fshatit Homesh në njësinë administrative shupenc të bashkisë Buqis kanë nisur fushatin e korrje shqirjes së grurit. Për shkak të infrastrukturës së pafavorshme rurale me rrugë të ngushta dhe terrene të thyera, fushave të mbjella me grur ua kanë gjetur zgjidhjen përmes një autokompanie që i përshtatet këtyre terreneve. Ka qenë një njeri që punon në Gjermani nga ku edhe e ka marrë autokompanien e përshtatshme për vendet malore, ai që tër sezonin e korrje shirjeve, qëndron në vend lindje dhe u vjen në ndihmë fermerëve të kësaj zone. Gani Tomja është një nga fermerët e fshatit Homesh i cili flet rreth këtij procesi, që sipas tij kosoja për prodhimin e grurit është shumë e lartë, por që detyrohen vetëm që të mos e lënë tokën djerë. Pra si gjithë fermerë tjerë, edhe unë kam mjell grur, kam gjithse kam tre dylim. Sot i ka artë momenti se para dhe ditësh ishte shi, për të korra dhe për të shi grurin. Me ato kombojnë kemi një djalë të ri, i cili është nga fshati Qerenec. Ky djali punon në migracion, po për kohën e fushatës grurit të është këthy këtu, për me korë edhe me shi grujnë e fermeve në zonën e Shupenzës edhe Gjëricës. Kombonja është për teren malor, kombonja është shumë e mirë, është e re. Ka 2 vjetë që e ka bo këtë investim këtë djali. Është djali ri, me perspektiv, është i moshës rreth me sa shofu 27 vjeqë. Edhe është shumë i prokupu, më më pëlqen punë e këti djalit. Shumë i prokupu për punën, bon punë shumë pasë. Vallaj, përsa i takon kostos, dalim me shpenzime. Po tani, tokën djesë së mundim i me elon, edhe imi tu mjel, se po t'i referohesh është qmimeve që ka Macedonia e Veriut, është gruri është shumë ma lirë. I takon ma mi e ta blesh grur kështu, se sa bësh gjithë të proceses, gjithë këtë punë, po tani bi që toka ngellet djerë me elon se kemi qefë, edhe mjellin grur, misër, janë, që bëjmë edhe qakullimin bujtësor. Po, kjo është mentaliteti, ideja. Me gjithë se djerë kanë gjerë sa du se emigracioni ka bo punë dhe vetë. Klerat vinë me shmimet larta. Kjo vinë si rezultat se unë jam person që edhe mere me kom një input bujtësor, kom një formaci bujtësor e Shupenc. Kjo vjenë si rezultat i taksave që ka futë shteti shqiptarë, ka një 12% për farnat. Edhe në qëse farnat i morin borimi i furnizimit është i njëjt si për Macedonin, si për Shqiprin, i bje që kur futë Shqipri ka edhe 12% taks shteti, i bje qmimit rritet edhe 12%. Për ndër këtu, ndodhë ki fenomen që qmimet e farnave e të lera jenë ma shtërën se në Macedonin e veri. Po, farnat ne i morin me certifikat origjine, i morin me fatur të vëshëje, edhe në përgjigje me të ndërët. Monë qëse faj është i farës. Ka momente që një të mfarë kanë morë fermerët, tre shërekte kanë minjë, një shëreku mund të aketë keshë, se si ka bo shërbime dhe kështu ngellit kjo punë. Nuk do të thëtë që është faj farës. Po, kjo është e vërtet. Të e kanë pa dhe fermerët se shkën në fshatët Gjëricë, se Shupenc, se shkën marim furnizimin në dibërt male, edhe i shojnë shmimet. Po, ndryshimi shmimit është kjo që të thashun, është 12% që tatohet fara kur futë në teritorin e Shqipërisë. Fermerët e Homeshit kërkojnë nga shteti subvencionet të shumta për kulturën e grurit pasi prodhimi vendas, si pas tyre po mbytet nga i Macedonas.